Meftenia Puk zhvilloi në qytetin e Pukës disa aktivitete në prag të muajit Ramazan, si dhe një ceremoni jubilare me rasin e 100 vjetorit të themelimit komunitetit musliman Shqipërisë dhe të meftenisë Puk. Në prag të muajit Ramazan, Meftenia Puk zhvilloi në qytetin e Pukës simpoziumin me titull Mirë se vjen Ramazan. Pas hapjes së simpoziumit me këndim të Kuranit nga Imam Ramiz Mziu, moderatori i simpoziumit Yli Hadroj uroj mirë se ardhin kryetarit komunitetit musliman Shqipëris Haji Bujar Spahiu, meftiu të Pukës Gëzim Kopani, meftiu të Shkodrës Muhammed Sytari, të deleguarit të Bashkësisë Islame të Kosovës Njëherëzi dhe mefti Gjakovës Valon Myrta, meftiu të Prizrenit Besim Berisha, drejtorit Fondacionit Mirësia Korab Kaja, Gjemal Bezgjeti të ardhur nga Tetova, si dhe shumë personaliteteve të tjera dhe besimtarve të qytetit Pukë. Simpoziumin e përshëndeti meftiu i Pukës Gëzim Kopani, i cili ndër të tjera tha: Nderuar besimtar, pranishëm zonjën zotëri, mirë se keni ardhur në këtë simpozium kushtuar muajit shenjt Ramazanit. Po ashtu, sot ne do të bëjmë edhe një ceremoni në kuadrin e 100 vjetorit të Komitetit Musliman Shqipërisë dhe të themelimit të meftinisë Pukë. Inshallah do Zoti veç për mirë u bashkoshim nga zemra, ju uroj që muaj Ramazanit ju kafloj me mirësi të Allahu Gjeleshanuhu. Pas fjallës më shqirë Kopani, përshëndeti aktivitetin kreu i komunitetit musliman Qipëris, Bujar Spahiu. Të dashur vëleza dhe motra që jeni sot prezent këtu, kam dhe knesin që në emër të komunitetit musliman të Qipëris, të ju përcjell mesajet më të ngrota, më të mira, më të përzemërta, me ardhjën e këti muaj të begat, të bereqetshëm, të mëshirës, të paqes, solidaritetit, humanizmit, por mbi të gjitha sinqeritetit tonë në raport me krijuesin e gjithësisë, me Zotin Allahun Gjeleshanuhu. Me interes u dëgjua nga të pranishmit kumtesa meftiu të Shkodrës Imam Muhammed Sytari, i cili ndër të tjera tha: I nderuar kryetari i komunitetit musliman të Shqipërisë, Përsia juaj Haji Bujar Spahiu, i nderuar dhe vlajit dhe ashtë mëfti i Pukës, e zotni Gëzim Kopani, të dashtun dhe të shtrejt, edhe shumë të kërësuar mëftirer të ardhën nga Republika e Kosovës, mëftiu i Gjakovës, mëftiu i Prizrenit, së bashkë në bashkëpuntor, kolegu jo mëftiu i Gorës, i ndëruar kryetari i Fundacionit Mirësia, imamdar, vëllezër dhe motra të pranishëm. Në mesin e këtyne besimtarëve, dhe në mesin e prinjesve tanë, udhëheqve tanë, mësuesve tanë, edukatorve tanë, babalarve tanë, nanave, motrave, të lutemi ja Allah të avash këtë Ramazan të mbarë për gjithë secilin prej nesh. Allah më të lutemi ty të jetë bekim, edhe mirësi, edhe mëshira e jotë të na kaploj të gjithë bënë dhe familje tona ja Allah. Allahum, ai i cili është futu, Allahum e zhrojë ma hutime dhe sjellë e pranë dashnisë tanë. Allahum, ai i cili e kalan namazin, e kalan agjërimin, e kalan një vepër apo një tjetër, falë mëshiroje dhe ktheje tek vera jote ja Allah. Allahun e dhunë që me mëshirën tane, të gjithë me fitu, dhe të gjithë së bashku dorë për dorë me hyrë drejt xheneteve tuaja ditën e gjykimit, por para se të mri ajo ditë, me e jetu jetën tonë si të ishim në një xhenet, ku të gjithë së bashku bashkëpunojmë me njëri tjetrin, e dum njëri tjetrin, e respektojmë njëri tjetrin, nuk kemi mëri për njëri tjetrin. Nuk shohim me hirën njëri tjetrin, nuk i bajmë pabesim njëri tjetrit, nuk i thurim pusim njëri tjetrit, dhe jemi siç Allah Zemir ka urdhëruar në Kur'anin famullar, vëllezër, vëllezër. Mesazhet e Ramazanit janë të panumërta. Meftiu juaj, imamët tuaj të nderuar, meftilerët, do t'ju flasin, do t'ju mësojnë sot edhe për tek kësaj dite. Mesazhi është që me u përkushtu maksimalisht, me e shiju Ramazanin, me u kthy nga Kur'ani, me u kthy nga jeta e pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe me rregullu gjithë secili prej nesh çfarë mundet
nga ajo çfarë është prish nga e kaluara, dhe mos e met peng i saj, por më vështru nga e sotmja, drejt asaj që vjen, mbështet në dëshminë e Allahut edhe bekimet e tij. Në emër të mëftiut të Republikës së Kosovës, Naim Ternava, përshëndeti takimin kryetari Bashkësisë Islame Gjakov, Valon Myrta. Të nderuar Pokjan, i nderuar mëfti i Pukës, i nderuar mëfti i Republikës, mëfti i Shkodrës, i Vorës, i Prizrenit, të dashur miq, motra dhe vëllezër. Më lejoni që në emrin e mëftiut të Republikës së Kosovës, por dhe timin personal, t'ju shprehi urimet më të mira për pritjen e Ramazanit, art i begat. Njëherit, ky manifestim i këtij muaji përkon edhe me manifestimin që bën Komuniteti Musliman i Shqipërisë për 100 vjetorin e themelimit të tij. Ne sot bashkërisht kujtojmë sakrificet e bijve dhe bijave tona që vun themelin e asaj që ne sot e gëzojmë. Dash Zoti e gëzofshin për mot. Në emër të Bashkësisë Islame të Prizrenit, e përshëndeti takimin kryetari i saj Besim Berisha, i cili tha: Ndruari më fi i përshinisë të pokës, miku ju, Zotri Gzim Kopani, falënderit për këtë organizim dhe për ftes. Para pak ditësh, kur ishit në Prizren, në vizitën tuaj të rregullt që bëni në Kosovë, në Prizren më konkretisht, mjaftuat për këtë takim, ku me miqtarë në shoktarë prej miftërisë e Prizrenit, pa dyshim që me gëzim, dhe nuk patëm mundësi me refuzu këtë ftesë për hirë të këti vendi, të këtyre njerëzve besimtarëve, të këtyre zemrëve të bardha, njerëzve të mirë të këti vendi. Andaj, një falenderim për këtë organizim, zotë të ti. Më pas, aktiviteti vijoj me kumtesin mbajtur nga mëftiu i Vorës, Bathjar Kyllezi, dhe u kënduan Ilahi. Jemi vlerë këtu për një mirëpritje madhështore të muajit të begat të Ramazanit, muajin në të cilën vetë Zoti i Gjithësisë i ka vendosur qëllimin, synimin, sepse ai bëhet, pse kryhet si adhurim dhe si ritual, është vetëm për një arsye të veçme, për të arritur devotshmërinë dhe përkushtimin ndaj Zotit. Pejgamberi e vajdaluar, o Muhammed o i dërguar, në këtë fena ke uzuar, me ti feja është nësuar. Pejgamberi e vajdaluar, ja Habibi, ja Muhammed. Po gjatë ditës së shtunë, datë 18 mars 2023, mëftënia Puk në një atmosferë festive në ambientet e restorant Qetësia në Puk, zhvilloi ceremoninë jubilare me rastin e 100 vjetorit themelimit komunitetit musliman Shqipërisë dhe një herëzi edhe të mëftënisë Puk. Në ceremoninë jubilare të 100 vjetorit të mëftënisë Puk, ndëruan me pjesëmarrjen e tyre kryetari komunitetit musliman Shqipërisë Haxhi Bujar Spahiu, Gëzim Kopani, mëfti i Pukës, Muhammed Sytari, mëfti i Shkodrës, i deleguari i Kryesisë së Bashkësisë Islame të Republikës së Kosovës, një herazi dhe kryetari i Bashkësisë Islame Gjakov, Valon Myrta, Besim Berisha, kryetari i Bashkësisë Islame Prizren, Dod Morinaj, përfaqësues i Kishës Katolike Puk, drejtori i Fondacionit Mirësia, Korab Kaja, përfaqësues i Shoqatës Istanbul, Fehmi Dushku, familjar të hoxhallarve Hafiz Gjemal Naipi, Zenel Hoxhës, Sadik Prishtinës, Said Hoxhës, Qazim Nushit, Beqir Laçit, Shaban Regjës e të tjerë. Po ashtu, ndëruan me pjesëmarrjen e tyre drejtori i medreses Haxhi Sheh Shamia Shkodër Kujtim Dërvishi, përfaqësues të subjekteve politike, përfaqësues të lidhjes artistëve dhe shkrimtarëve, përfaqësues të operatorëve turistik, intelektual dhe besimtar.
Ceremonia u hap me hymnin kombëtar për të vijuar programin në moderimin e regjisorit Fran Vukaj dhe regjisores Kiara Xherxhi, të cilët ftuan pranishmit për të shikuar një dokumentar të përgatitur nga Myftënia Puk në kujdesin e veçantë të Myftiut Gëzim Kopani. Në forcimin e islamit dhe të bashkëqytetësisë fetare në vend. Kjo formë paqe ishte në Pas dokumentarit përshëndetën takimin, mufti i Pukës Gëzim Kopani, kryetari i komunitetit musliman Shqipërisë Bojar Spahiu, i deleguari i muftit të Republikës Kosovës, njëherëzi kryetari bashkisë islame Gjakov Valon Myrta, mufti i Shkodrës Muhamed Sytari, Kryetari i Bashkisë Islame Prizren Besim Berisha e të tjerë. Themelimi i komunitetit musliman të Shqipërisë është një ngjarje tepër e rëndësishme jo vetëm për komunitetin musliman dhe besimtarët, por për mbar kombin ton. 24 shkurt 12 mars 1923 dietarët tan musliman rilindas Hoxhallar nisën kongresin e parë të themelimit të komunitetit musliman të Shqipërisë. Ata ishin hoxhallar e patriot të mëdhenj, të cilët ruajtën me fanatizëm doktrinën fetare islame të pastër. Përpjekjet kanë filluar që me shpalljen e pavarësisë të Shqipërisë, të rilindësve tan, hoxhallarve, dietarve dhe gjitha komunitetet fetare të tjera. Mirënjohje dhe respekt veçantë për të gjithë hoxhallarët që kanë dhënë kontribut në myftinin e Pukës. Ju shpreh urimet edhe përgëzimet ma të mira, edhe lutim në këtë prag Ramazani për bekimet e Zotit edhe mshirën e ti për ju, për familjen tuj, për komunitetin tonë musliman. Jam i nderuar që jam këtu në Pukë në manifestimin e 100 vjetorit të fundit të Komunitetit Musliman në Shqipëri, të cilët arritën të formonin këtë institucion kas të rëndësishëm kombëtar. Në emër e Myftiut të Republikës së Kosovës dhe timit, gëzuar 100 vjetori i Komunitetit Musliman të Shqipërisë. Urojmë për 100 vjetorin e KMSH-s. Edhe shumë vite të tjera të presim gjithë së bashku ju këtu në Shqipëri e ne në Kosovë të bashkuar inshallah në një të ardhmë të afërt. Në shenjë mirënjohje për kontributin e dhënë ndër vite, si dhe për bashkëpunëtorët aktuale, Myftinia Puk shpërndau disa vlerësime. Kështu, Myftinia Puk vlerëson me titullin Prishtar Islam pas vdekjes Haxhi Xhemal Naipin, i cili në vitin 1923 përfaqësoi në konventin e themelimit komunitetit musliman Shqipërisë Myftinin Puk, për të vijuar me vlerësime të tjera si Myftinin Shkodër, ish famulltar në kishës katolike Puk Gjovane Fjoki, familjen e Imam Sadik Lumës, Bashkësisë Islame Prizren dhe Gjakov, të kryetarit shoqatës Istanbul Ridvan Seferaj, Fondacionit Mirësia Korab Kaja, të medreses Haxhi Shesh Shamia Shkodër, presidentit të grupit financiar Eurosig, Insig, Uba Bank, Kadri Morina, Gjemal Begjetit nga Tetova, Gjevat Selimaj nga Fusharzi e të tjerë. Ceremonia vijoj me një atmosferë festive dhe me një drek të shtruar me këtë rast për të pranishmit. Shëndër dhe knasi të jemi në mesin tuaj, aq më tepër për të lexuar këto mirënjohje dhe këto motivacione kaq të rëndësishme. Atëherë, Myftinia Puk vlerëson pas vdekjes Hafiz Xhemal Naipin. Prishtar Islam, i jepet Xhemal Naipi, përfaqësuesi i Myftinisë Puk në kuvendin e komunitetit musliman të vitit 1923 për kontributin e dhënë në themelimin e Myftinisë Puk dhe hapjen e dijes islame në rrethin e Pukës. Një falënderim keni nga gjithë pasardhësit e Xhemal Naipit, gëzuar edhe për qendetorin e komunitetit musliman, gëzuar edhe për qendetorin e Myftinisë Puk. Jena e shumë nërëm që po djallin e pa figurat dhe po i rikujtoni, figurat që kanë dhënë kontribut për komunitetin musliman, por edhe për formimin e shtetit shqiptar. Që me keqardje, thamun, si pasarë si ti, shumë është lanë nga historian dhe nuk është, në falnit edhe prej emocioneve. Shumë mirë.
Arshilan Bajagi në Harris, sidomos nga historian që ka dasht me dal i fije me pa veprimtaria e tij që ka dhënë për formimin e shtetit shqiptar. Por në nim Zotit inshallah ka marrë ajo ditë që të paktën shkojnë gjaja vet tek vendi vet. Çeta. Me të një po këpërëson ish famulltare në kishës katolike, Puk Gjovani Fjoki. Ish famulltare në kishës katolike Puk, për bashkëpunimin me myftinin e Pukës në forcimin e bashkëtesës ndër fetare. Përshëndetje gjithë, shfrytëzoj rastin pa edhe përshëndetje në emrin e komunitetit katolik për jubilarin e vëllezërve tanë musliman. Një knajsi shumë e veçantë dhe një privilegj mjafti veçantë. Unë, si besimtar, i falenderohem Zotit pa fund për klerin që i ka adhuru bashkësive fetare në Shqipëri. Pa të cilët, nuk do të kishim bashkëndarjet që kemi, nuk do të kishim bashkëtesën që kemi, sepse pa dashurin që vjen prej Zotit dhe pa e mbjell këtë dashuri përfaqësues të klerit, besimtarët marrin orientime të ndryshme. Merita i takon Zotit dhe i takon klerit që e ka përcjell dashurinë e Zotit tek besimtarët. M'lejoni t'u uazoj një kryeartikull para disa kohëve të Monsinjor Gjergj Metës që i thotë: "Nëse Europa më don pa vëllezrit e mi musliman, refuzoj Europën." Bravo. Unë i falenderohem Zotit edhe në mënyrë të veçantë, pa asnjë servilizëm, sepse Zoti njeh zemrat, njeriu e gënjen, por Zotin jo. I falenderohem për të gjithë klerikët në Pukë që kanë pasur bashkëpunim, por në mënyrë të veçantë i falenderohem për myftiun Gzim, i cili bashkëndan me vëllezërit katolik lumturitë, hallën, gëzimet, prietimet e ndryshme dhe kontribon, pra është një trashëgimtar i mrekullueshëm i hireve të Zotit në bashkëtesën fetare në Pukë. Mirë njohje gjithve dhe urime pa fund. Unë jam Isadik Prishtinës. Faleminderit, Zoti ju shpërblyft me të mira e këtë çka jetë. Faleminderit për ju e këtë. Në pamundësi pjesëmarrë, ju falenderojmë për ftesën dhe ju përcjellim përshëndetjet më të përsëmërta. Elhamdulillah, me myftinin Puk kemi pasur aktivitete, kemi pasur bashkëpunime mjaft mira. Inshallah, vlerësimi i tillë do të na motivojnë që të bëjmë edhe më shumë punë të mira. Me Zotin në krah bëjmë gjithçka. Pa Zotin nuk jemi askushi. Selamu alikum, ju falenderoj për vlerësimin. Përshëndetje, selamu alikum. Unë vi nga Dibra vetë, po me thonë drejtën në Pukë me vëlla Gzim, me fëmijën, kemi pas bashkëpunime, që kemi filluar pak si vonë, se si fondacion kemi aktivitet mbi 20 vjetë, kemi ndërtuar mbi 70 xhami në gjithë Shqipërinë, kemi medresen e Durrësit, që është një institucion 30 vjeçar, kemi mbi 6000 jetim në gjithë Shqipërinë. Por Puka është ndër zonat që ka prioritet për fondacionin dhe besoj që ne do jemi ambasadorët e fondacioneve të tjera si motra për aktivitetet e angazhimit në zonën e Pukës. Dhe mjej për obligim të madh që në emër të 1100 xhansëve që ka medreseja e Shkodrës dhe 90 arsimtarëve që shërbejnë me dinjitet dhe me cilësi në këtë shkollë misionare, të falenderoj nga zemra myftinin e Pukës për këtë vlerësim të madh që na bëhet në këtë ditë të veçantë, ditë historike do ta quajsha. Dhe as më tepër kjo mirënjohje merr një dimension tjetër, një vlerë shumë më të madhe që bëhet në një ditë me përkujtimin e një prej figurave më emblematike të një intelektuali shumë dimensioner të kombit ton, siç ishte Hafiz Gjemal Nojpi, Allahu e mëshiroft. Edhe bashkohen edhe me mendimin edhe me vlerësimin që i bëni trashëgimtarit i Nipi. Juroj Zoti Zim Gjumë. Katrin Morina,
presidenti grupit financiar Eurosig Insig UBA Ban, për mbështetjen ndaj myftinis PUK, dhe ndimin e dhën ndaj familjeve në nevoj të rrethit PUK. Ishtar Islam i jepet këshillit të bashkësis Islame Gjakov, për ndimin e dhën nga hoxhallarët Gjakovar, në kryerjen e riteve islame në rrethin e PUK-ës, si dhe për bashkëpunimin me myftinin e PUK-ës. Islame Prizren, për mbështetjen ndaj myftinis PUK, në ndim të familjeve në nevoj dhe të kontributit të dhënë për zhvillimin e fes islame në PUK. Jam munduar ta mbaj për sekret për vetin, kështu që inshallah Zoti është i kënaqur me neve edhe për veprat tona. Faleminderit shumë. Zoti të mbrojë. Falenderoj për respektin. Ne do punojmë dhe të bashkëpunojmë. Shqipëria s'ma falë çdo.